Partia Socialiste do të paraqes në kuvend projektligjin përmes të cilit do të ndalohet kandidimi të gjithë bashkëpunëtorve të sigurimit të shtetit të para vitit 1990. Nisma është ndërmarrë vetëm pak ditë pasi autoriteti dosjeve zbuloi se edhe Ilir Meta ka pasur një dosje të tillë, teksa Tauland Balla shprehet se përmes saj synohet pastrimi në kuvend. Personat të cilët rezultojnë të kenë qenë bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit me vepra konkrete, jo vetëm që këto fakte duhen bërë publike, dhe kjo lidhet me pjesën e ligjit për ADS-shën, por të pamundsojmë vazhdimin e ngjitjes tyre në karrierën dhe në hierarkinë shtetërore, sigurisht se kanë arritur të bëjnë gjithë to vite. Madje duke shigjetuar edhe Sali Berishën, Balla kërkon ndalimin e kandidimit të ish-zyrtarëve komunist. Është pa pranueshme pas vendosjes demokracisë dhe pluralizmin të vend, një sekretar partije, tashmë i shpallur edhe në ngrada, ky person të vazhdoi të bëj pis kuvendin e Shqipërisë dhe jetën politike në vend. Megjithatë, socialistët duket se nuk do të kërkojnë që në ligjin e dekriminalizimit të përfshihet edhe çështja non grata. Për këtë, socialistët kërkojnë reagimin e SPAK. I takon organeve drejtësisë dhe në këtë kontekst i ribëj dhe njëherë thirrje Prokurisë Speciale Antikorrupsion, që në dritën e akuzave të ngritura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por së fundmi që i është dorëzuar Sali Berishës nga Britania e Madhe. Kjo është çështje që i takon drejtësisë. Tashmë socialistët do të presin nisjen e punimeve në parlament për të paraqitur nismën, duke kërkuar edhe vota nga opozita.